Një tendë dhe një ark për grumbullimin e mjeteve financiare është vendosur sërish sot në mëngjes në sheshin e Ferizajt për të grumbulluar mjete financiare për shërimin e të riut Fitim Mehmeti, i cili është diagnostifikuar me leukemi akute këtë ditë në një spital në Shkup. Familjarët e tij thonë se gjendja e të riut 25 vjeçar është e rëndë tash e disa ditë, ndërsa kostoja e trajtimit është e lartë dhe e papërballueshme, me që duhen mbi 130.000 euro. Rreth 30.000 euro janë grumbulluar nga rrethi familjar, por shuma tjetër më e madhe duhet të grumbullohet nga populli në këtë mënyrë, ndërsa luten të gjithë ata që kanë mundësi të japin të holla për shërimin e fitimit. Jam këshilleri i fitimit, i tashti që është bon organizimi në udhëheqjen e agonit në Potokut. Fitimi është diagnostifikuar që 2 javë me leukemi akute limfoblastike, është diagnostifikuar në cistin në Maqedoni, tani është shkuar në spital shtetëror. Ka filluar me kimioterapi. Shëndeti i tij është begi i dobësuar, domethënë nuk është në gjendje me ditë sot mirë, vetë fakti diagnoza, pak humbje në kohë, se është mjeku për tjetër gjë, tash është diagnostikuar me diagnozë tjetër, siç po dihet me leukemi. Organizimi organizimi është i shumë i rëndësishëm tani në këtë kohë dhe ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që të mobilizohen, e di që janë të lodhur prej ngjarjeve të tilla, prej smundjeve të tilla, po ju bëj thirrje që të mobilizohen, të ndihmojnë fitimin. Është një djalëri, është një zjarfeks, ka një mbajtës i familjes, edhe pse ka një gjendje jo me sot mirë financiare. Është mirë të mobilizohemi gjithë së bashku. Fitimi do të mjekohet në spitalin e Shkupit, në spital shtetëror. Kosto janë dikon mbi 130.000 euro. Afërsisht 30.000 euro keni grumbulluar vetë familja jonë. Edhe nuk është një afat i specifikuar që duhet të që datë në grumbullohen mjetet, se afati i mjekimit më shkruhet deri në 6 muaj. Po sidoqoftë, është mirë se sa më shpejt lidhen të hollat edhe mos është mendja që apo s'janë të hollat edhe çu po shkon. Spaku tani të jetë në dorën e mjekëve dhe turismi që po shkon puna. Lutemi që të shkon. Ndërkaq organizatorët për grumbullimin e mjeteve për të riun Fitim Mehmeti thonë se ka një përkrahje të kënaqshme me të holla qysh në ditën e parë. Agon Zhini Potoku, koordinator për çështje sociale në komunën e Ferizajt dhe organizator për grumbullimin e këtyre mjeteve, pohon se do të mobilizohen edhe grupe të tjera me shitje të librave e ëmbëlsirave në përqendrën e Ferizajt për të mbledhur mjetet e nevojshme që i duhen Fitim Mehmetit për shërim nga Komoglava e Ferizajt. Po pas kërkesave të shumta që na kanë adresuar, edhe si shoqat të zonë edhe si individ, si një manisteri, kemi vendosur ta marrë përsipër edhe rastin e fitimit, një djalë i ri nga fshati Komogllava që ka nevojë për shërim jashtë vendit, shuma e cila i do të është 130.000 euro, dhe pas kontakteve të para të familjes, ata kanë siguruar vetëm me fare fisnik, kanë siguruar 30.000 euro. Dhe në bazë asaj që nga fondmia dhe në llogarinë e babait të tij, kemi një lajm shumë mirë se kanë arritur edhe 20.000 euro, dhe shuma totale është 50.000. Ajo që ne synojmë të arrijmë përmes tendës, përmes shitjes të librave të ëmbëlsirave, organizime për kafeteri ose organizime të ndryshme që do t'i bëjmë në qytetin e tonë dhe jashtë, na mbetet vetëm 80.000 euro të sigurojmë. Dhe këtë shumë synojmë të arrijmë deri në pramtën. Dhe për atë jemi sot kemi filluar aksionin në ora 10 dhe besoj që do vazhdojmë çdo ditë nga ora 10 deri në ora 18 mbrëmje. E zashme edhe enshme të jetë në sfiduese në këtë mod, po jemi detyruar për me dalë në shesh edhe me kërku ndihmën e gjithë qytetarëve, kur dihet që Ferizaj ka një shpirt të jetë humanitar dhe nuk ka ndodhur që të mirët një rast dhe të mos bëhet grumbullimi parave. Ne ajo që na mbetet, ne do të jemi shumë të entuziastë këtë punë dhe të organizojmë shumë të ri, familjar, kryesin e fshatit, Komogllav dhe gjithë tjerë që do të jenë njerëz vullnet të mirë. Do synojmë të arrijmë këtë shumë edhe urojmë të jetë rasti i fundit që do të dalim shesh edhe të lutemi për shërimin e fitimit plot që kthehet familjes. Është një djalë i ri që bën si zjarfeks dhe familja për këtë punë edhe gjithë qyteti është një lajm që na ka të ndihmë gjithëve. Familja Mehmeti dhe vullnetarët e grumbullimit të ndihmave për shërimin e të riut fitimit kërkojnë edhe ndihmën e Ministrisë së Shëndetësisë për të ndihmuar me mjetet financiare të dedikuara për personat për shërim jashtë vendit, në mënyrë që të mos humbet më shumë kohë për të shëruar edhe ky pacient.